Shikues ndëruar, mirëmbrëmje madhe, mirë se erdhët në magazinën informative 21 Live News. Sot është 8 marsi, dita ndërkombëtare e gruas. Një grup i shoqërisë civile nuk festoi, por marshoi duke kërkuar të drejta të barabarta dhe mos diskriminim të grave në shoqëri. U kërkua nga institucionet që të bëjnë më shumë për të drejtat e grave, avancimin e tyre në shoqëri dhe në vendimarrje. Me pankarta në duar dhe brohoritje marshojmë, sfestojmë, poshtë patriarkati, hisja jem e drejta jem. Aktivistë të shoqërisë civile marshua në sheshin Zahir Pajaziti në kryeqytet. Shkelja të drejtave të grave, dhuna, nga çmimet e mosbarazisë gjinore në shoqërinë tonë, akoma vazhdojnë të jenë shumë të pranishme dhe janë një nga shkeljet të cilat në shoqërinë tonë mëse shumë të i tolerohen. U kërkua punësime i madhi grave, fuqizim ekonomik, barazi gjinore, pasurie përbashkët e kërkesa të tjera. Kërkesa jonë sot para së gjithash është që të bëjmë një fuqizim ekonomik të grave, sepse shoqëria jonë jemi mjaftohemi ose kemi dëgjuar mjaft premtime se do të ketë fuqizim grave dhe gjatë zgjedhjeve nga të gjithë politikanët tonë. Kërkesa jonë sot është që ato të realizohen. Duam punë dhe zhvillim shoqëror. 50% përfaqësim i grave në vendimarrje, në sindikata, institucione publike e private dhe në të gjitha nivellet e organizimit shoqëror. Të respektohen të drejtat e njeriut në punë pa dallim seksi, gjinie, orientimi seksual, identiteti gjinor, etnie, religioni dhe çdo identiteti tjetër individual apo shoqëror. Ndër gra protestuese vlerësojnë se në shoqërinë kosovare nuk respektohen të drejtat e grave. Nuk respektohen as pak, mendoj si shumica e grave tjera. Nuk po respektohen as pak, fatkeqësisht, për çato edhe po marshojmë edhe s'po festojmë. Marshi protestues për të drejtat e grave u përkra edhe nga burrat. Kemi përkra për drejtat. Gjeni jo barabart, a? Ma shumë dhe duhet të dhanë drejtat grave se me shkët. Pjesmarës në marshin protestues ishin edhe deputet të kuvendit të Kosovës. Organizatorët e marshit paralajmruan grevë nëse institucionet nuk bëjnë më shumë për të drejtat e grave, avancimin e tyre në shoqëri dhe në vendimarrje. E në këtë ditë të veçantë për gruan, nësot u mbajtë edhe një seancë e kuvendit. Një zëri deputetët dolën në kundër dhunës në familje, derisa vetëvendosje si iniciuese e këtij debati përmendi masat që duhet të ndërmerren me që, siç u tha, për 10 vjet u vranë 15 gra. Por as kjo seancë nuk kaloi pa debat të nxehtë. Ndryshe nga seancat e tjera, sot veshja e deputetëve ishte më ndryshe. Pothuajse të gjithë mbanin bluzat me mbishkrimin "Ti je një lule dielli", fushat vetëdijsuese për të ndihmuar fëmijët me sëmundje të rënda. Fillimisht deputetët, por jo ata të vetëvendosjes, vetëm e dorëhequra nga kjo parti, Aida Dërguti, kryeministri parlamentari dhe iniciuesja e fushatës për fëmijët, Albana Osmani, bën fotografi para foltores. Kjo nxit reagimin ashpër të deputetës Albulena Haxhiu, e cila e quajti hipokrizi, drejtoi një varg kritikash për dhunën ndaj grave. Dhe ishte një hipokrizi e radhës, sepse sot në Republikën e Kosovës na vdesin fëmijët për shkak të leukemis, për shkak se nuk ndahet buxhet për këta fëmijë, prandaj edhe nuk u bashkuam ndaj hipokritëve. Është e tmerrshme, besomini, është e paimagjinueshme me çka përballen kur ato i drejtohen policisë për raportime. Pyetje si këto, pra që i bëhen nga zyrtarët policor. Mos ke pas fajtin ai sen që ta kam shuburri, i dashuri. Po ju qeshet, por s'është për me qesh dritan. Kurse huni nga lulet, e çliroheni mendjen nga paragjykimet. Urimet 8 marsi ju kisha ftu sa më shumë lule shpërndani. Por kryeministri Rambo Sharadina i u zotua se qeveria do të punoj për parandalimin e dhunës në familje.
qeveria e venit, institucionet e venit, e ndjejnë përgjegjësinë, pra barën që ju takon detyrat që i kanë, e që dhuna në familjet tona të ndalet mos ndodhë. Njëtën kohë shfrytëzoi rastin me urue 8 marsin, ditën ndërkombëtare të gruas, edhe me thirrje në një vedije më të lartë gjithë neve, që të përmirësohet pozita e femrës në shoqërinë tonë. Në emër të propozuesit të këtij debati, lëvizjes vetëvendosje, teksa përmendi masat kundër dhunës në familje, deputetja Fatmire Mulhaxha Kolçaku vuri në pas se për një dekadë u vran 15 gra. Nga viti 2008 e deri me sot, më shumë se 15 gra janë vrarë. Mbi 20.000 gra kanë raportuar dhunë në familje, ndërsa mbi 68% të grave kanë përjetuar dhunë në format të ndryshme. Ministri i Punës dhe i Mirëqenies Sociale Skënder Qica u shpreh se dhuna në familje dhe ndaj grave është e patolerueshme. Strehimoret të cilat ofrojnë shërbime sociale vitin e kaluar kanë ofruar trajtim dhe strehim për 383 raste, prej të cilave 213 kanë qenë gra viktima të dhunës në familje. Është shqetësues fakti që edhe sot në kohën e demokracisë liberale kemi dhunë ndaj grave. Mohim të drejtave të tyre të garantuara me kushtetut. Pothuajse të gjithë përfaqësuesit e partive politike vunë në dukje hapat që duhet të ndërmerren kundër dhunës në familje. Është koha të themi stop dhunës në bazë agjinore, ta ruajmë familjen si qelizë e organizmit shtetror, të ofrojmë standarde për shërbime sociale, të ngrejmë zërin për të siguruar gruas statusin e merituar në shoqëri dhe për të luftuar idenë e gjykimeve kuranore, kanonore më falni, viktime së cilës është gruaja. Ka disa raste të bëra publike përfshirë dhe rastet që janë shënuar tashme që i dim, ku si pasoj e dhunës në familje dhe si rezultati mosveprimit e autoriteteve kompetente, kemi pas edhe humbje jetet të cilat vërtet kanë qenë shqetësim i gjithë shoqërisë. Njëri aspekt është detyrimi i shtetit, detyrimi i institucioneve përgjegjëse për t'i marrë në mbrojtje ato të cilat janë objekti dhunës, i nënshtrojnë dhunës çdo ditë. Propozuesit e kësaj seance, deputetët e vetëvendosjes, kërkuan pauzë në orën 12 për t'ju bashkuar një marshi për gratë dhe me që kjo nuk ndodhi, pikrisht në këtë orë ata lëshuan sallën. Kjo nxiti reagimin e ashpër të deputetës së PDK-s Ganimete Musliu. Vet braktisin, vet sabotojnë, vet ofendojnë. Thjesht një mesazh e kam sot për lëvizjen vetëvendose. Ndallone erën e luleve nga erën e atina që ju e dini, po tham kështu në mënyrë simbolike nga era e Albinit. Nuk vonoj shumë dhe kryesuesi i seancës, Gjavit Aliti, mori vendim që të shkohet në pauzë për të vazhduar debati në orën e pasdites. Mbesim edhe më tej në këtë temë, reporterja Albulena Nua do të zhvilloj një bisedë me themeluese në alternativës Mimoza Kusari Lila, lidhur me pozitën e gruas sot në Kosovë. Albulena? Po, sot ndërkombëtarisht u shënua dita e gruas që simbolizon sakrificën, përkushtimin, por dhe punën dhe pozitën e gruas realisht. Këto afërmeje kam themeluese në alternativës, njëkohësisht deputetën e kuvendit të Kosovës, Mimoza Kusari Lila, me cilën do të bisedojmë për pozitën e gruas në vendin tonë. Përshëndetje. Mirëmbrëma, përshëndetje, më lejoni të shfrytëzoj rastin dhe t'ju uroj gjitha grave dhe vajzave 8 marsin si një ditë për kushtimit, mundit dhe angazhimit të grave ndër dekada, më them shekuj, për një shoqëri të barabartë, edhe pse ende nuk kemi arritur në finale, por kjo ditë është për të reflektuar në gjitha ato përpjekje që shumë gra kanë bërë ndër vite e mbi gjitha deri te sakrifica më madhore që bëjnë çdo ditë. Mirë më thoni, pas 20 viteve në liri dhe 10 viteve pavarësi, cila është pozita e gruas në Kosovë? Ende ka shumë hapësirë për përmirësim. Nëse shiqohet nivelin e vendimarjes, gratë nuk janë mirë të përfaqësuara. Në aspektin e pozitave institucionale, se është më së lehti të nxirret si statistik, nëse shiqohet në gjitha ministrit, në kuvend, në presidencë, gratë janë vetëm 5% në pozita vendimarëse, 94% janë burra. Në pozitat kryeshefave, drejtorave e kështu me radhë, pozitat më të larta të shërbisëve civil. Në nivelin e politik, e vrem se nëse nuk do të ishte kuota në kuvend, me siguri do të kishte numër më të
vogël të grave deputete, gra ministre shumë pak, do më thënë ka degradim kjo ekzekutiv në raport me të tjera, të është rritit numrit ministrive zvoglim të numrit të grave të emruara ministre, vetëm 2, mos flasim për zavens ministra që nëse zgaboj janë 72 ose 73, vetëm 4 janë gra zavens ministre, pra ndaj në nivelin e vendimarjes institucionale, jetës institucionale ka fare pak, ose mos temi në numra një shifror, përja shtu kuvendin që është me kodë. Në aspektin e fuqizimit ekonomik, përqindja e bizneseve të regjistruara nga gratë është rritë letë nga vitin e vetë. Tash së fundmi, shifrat e fundit thonë që nga gjitha bizneset e regjistruara në Kosovë, 19% ose më pak se 20% janë në pronësi të grave. Edhe kjo ka pak hapsir, do me thonë për që mund miret me dyshime për faktin se kush i regjistruan 2-3 biznese, jo rallë regjistruin emën të gruas ose të vajzës, por që ka një rritje, do më thonë që vrejet një participim pak maj madh i gruas në vendimarin ekonomike. Pra po në cilat fushat duhet të investohet që të jipet hapsir gruat, pra që të fuqizohet gruaja realisht? Mendoj se duhet të fillohet që nga sistemi i arsimit. Që nga sistemi i arsimit në Kosovë, vrejmë se kemi, do me thonë, diskrepancë, që nga librat shkollor, pas taj nga fuqizimi ekonomik me mekanizma konkret, qoftë në inkurajim të grave në biznese, qoftë në letësira dhe në kryimin e një sistemi të mirëfillt për punësim, këtu do të ndikoj drejt për drejt fuqizimi dhe shtimi i numrit të qerdheve, shtimi i institucioneve të cilat do të kujdesen në baza ditore për fëmijët, por gjithashtu edhe forcimi legislacionit. Mos harojmë se jo pak shkelen të drejtat e vajzave dhe grave të reja në veçanti, në tregun e punës, duke përfshirë nga mungesa kontratave të rregullta, nga oraret e stërzgjatura që të i kalojnë normat e orarit të punës, por gjithashtu edhe nga vetë fakti i mos respektimit të drejtës elementare njerëzore. Krejtë to si mekanizëm duhet të vinë komplet në pako, një fuqizimi strategjisë mirëfillt për fuqizimin e gruas, se nuk mund të presim që kjo do të ndodhë vetëm vetë, pa pas mekanizma të cilet sigurohen qëfë prej fillimit të krijimit të sistemit e deri të kontrollimit sa po funksionon kjo sistem apo jo. Pra ju e përmendët numrin e pak të grave që marim pjesë në vendimarje, po ashtu edhe faktin që kemi vetëm 2 ministre. Sa po jipet hapsir grave që të marim pjesë në vendimarje? Ende jemi një shoqëri tradicionale patriarkale, edhe këto gra janë aty për shkak se është dashur që të plotësohet një numër ose ka qenë kërkesë në disa raste edhe bashkisë ndërkombëtare. Domethënë kur vjen sa më lart që ngjiten në vendimarrje, hapësira për gratë dhe vajza të ngushtohet apo eliminohet në tërësi. Ajo çfarë ne duhet të përpiqemi, unë sot edhe thash edhe në adresimin tim në kuvend, është që gratë të cilat janë në vendimarrje duhet të insistojnë që të rrisin numrin e vajzave dhe grave tjera që ato fuqizojnë. Do me thënë, mund të ketë gra pak më këmbullse, si puna ime ose dikuj tjetër që janë më kokforta ose janë të përcaktuara të shtyhen dhe të ndihen dhe të veprojnë si të barabarta, por jo të gjitha janë njëjtë dhe jo të gjitha ndoshta kanë mekanizmat ndihmës të familjes që i mbajnë, do me thënë, të vazhdojnë në rrugtimin e tyre. Ne duhet ta kemi, ta mbajmë si vath në vesh, gratë në vendimarje, që prej se cilës prej nesh varet se sa vajzat tjera dhe sa gra inkurajohen që të marim pjesë aktive në politik bërje dhe në vendimarje. Ndërsa gjithashtu deputetet duhet që me masa konkrete legislative të mundsojnë dhe të kërkojnë masa afirmative për përfshirje të grave dhe vajzave, ndërsa në aspektin demokratizimit duhet të filloj që nga partit politike. Nuk mund të presim që vetëm brenda natës një jetën institucionalit në paraqiten në për pozita ekzekutive gra dhe vajza, nëse ato nuk janë të fuqizuara brenda partive të tyre politike. Do me thënë reforma duhet filluar që në bazë. Gratë ende përballen me paragjykime të shumta, me stereotipe, sa mendon ju që shoqëria jonë po punon që këto paragjykime t'i largoj dhe që gruaja të jetë sot e barabartë me burrin? Stereotipet do të ekzistojnë, keshpërdorimet apo në një farë forme dhunimet e formave të ndryshme do të ekzistojnë. Ekzistojnë edhe shoqëri shumë të zhvilluara, e shohim sot se në nivel botëror ka kampanjë
të cilat janë për të ndalë dhunën ndaj gruas apo abuzimet e ndryshme që bëhen ndaj vajzave ose grave që ngjiten në karrierë. Por një shoqëri do të vrehet se ka një ndryshim përmbajtësor në momentin kur e kupton se nuk mund të ecën dhe nuk mund të ketë zhvillim të mirëfillt ajo shoqëri nëse e ka gjysmën e kapitalit njerëzor jashtë sistemit. Ndërsa në rastin e Kosovës këtë e kemi në vendimarrje politike, në ekzekutiv, në veçanti, ndërsa në përgjithësi në gjitha nivele tjera ku ka vendimarrje. Do të thotë, në atë moment kur secili në shoqëri do e kuptoj se njëjt duhet të trajtohet si djali, si vajza, si burri, si gruaja, atëherë mund të kemi një avancim përpara. Pra, punë ende mbetet shumë. Sot edhe është festuar, edhe është protestuar. Unë mendoj se kemi arsye për të dyjat, arsye të forta. Për të festuar ndoshta në aspektin e ngritjes së vedijes, sot ka shumë atë për vajza që e kuptojnë se e drejta e vendimarrjes për jetën e tyre, për trupin e tyre, për karrierën e tyre, për pronën e tyre është vetëm e tyre ekskluzivisht dhe nuk mund të jetë dikujt tjetër. Domethënë ajo nuk mund të bartet, as nuk mund të tjetërsohet. Por që ajo duhet të jetë më gjithëpërfshirëse. Domethënë në zonat urbane dallon shumë situata në raport me zonat rurale, duhet punuar ende më tepër që çdo kund Kosova nuk është shumë e madhe, domethënë është një vend me 1.7 milion banor, është mentalitet ballkanik i përgjithshëm, por që është një angazhim që i kërkon nga secili, edhe grua dhe burr që janë të vetëdijshëm për këtë çështje, maksimalisht përpjekjen për shoqëritë të barabartë. Faleminderit shumë për kohën tuaj. Faleminderit edhe juve. Ilir linja për ju në studio. Faleminderit Albulena, ne do të vazhdojmë tutje. Ekspertja çështjeve gjinore, kolonelja e Ekforit Suzana Dykpac, flet për sfidat dhe arritjet e Kosovës në baza gjinore. Thotë se ende ka punë për të bërë, por gjithashtu shprehet e befasuar me arritjet e shënuara në Kosovë. Kolonelja Dykpac ka qenë këshilltare gjinore në armatën e Slovenisë. Intervistën e realizoi kolegja Fitore Ademi. Kjo nuk është hera e parë që ju vini në Kosovë për të ndarë përvojën tuaj për çështjet gjinore. Në kuadër të Kforit keni qenë këtu edhe në vitin 2014. A keni parë ndonjë përparim në aspektin e barazisë gjinore në këtë harkë kohor? Si pas vrojtimit tim ka një përparim, nga jo që shihet se që po bëjnë organizatat ndërkomtare, organizatat jo qeveritare dhe gjithashtu institucionet e Kosovës, më duhet të them se ato po bëjnë një punë shumë të mirë. Unë jam e befasuar dhe inkurajuar kur e ndjej këtë përkrahje për to. Kanë trajtuar çështje shumë të rëndësishme si dhunën seksuale gjatë luftës dhe dhunën në familje, pra shumë sektor të ndjeshëm. Kam parë gjithashtu që në strukturat qeverisëse përfshirja e grave është në rritje. Gjatë punës suaj në teren në Prishtinë dhe në pjesë të tjera të Kosovës, gjithdalli me keni vërre, se keni parë perspektive në grave në kryeqytetë si dhe në komunat të tjera të Kosovës. I would say yes. I believe that all around the world there are differences between Mund të them që po. Besoj që kudo në botë shihen dallimet ndërmjet qendrave më të mëdha dhe vendeve rurale. Në vendet rurale ka më shumë rregulla gjinore tradicionale se sa në qytete. Edhe këtu kam parë dallime të tilla ndërmjet të themi Prishtinës dhe fshatrave. Could you make a comparison on the gender equality issue between Kosovo? A mund të na bëni një krahasim të barazisë gjinore ndërmjet Kosovës dhe vendit tuaj, Slovenisë? Si është gjendja këtu sipas jush e si atje? Sa jemi larg që të krijojmë kushtet për perspektivë më të qartë të grave këtu? It's actually a hard question because I would stick to some kind of research to Nuk kam shënime dhe të dhëna të sakta, por mund të them që problemet gjinore fatkeqësisht janë të pranishme kudo. Edhe shtetet më të zhvilluara evropiane nuk e kanë të zgjidhur mirë çështjen e barazisë gjinore. Ne faktikisht të gjithë duhet të punojmë edhe më shumë. Besoj që ju keni organizata shumë të forta të cilat janë duke kryer një punë shumë të mirë. Mendoj që progresi që u shënua u arrit shpejt, ndoshta më shpejt se sa në disa vende të tjera që ju kanë ekspozuar konfliktit. Jo, ato vende nuk kanë shënuar këtë përparim. According to you, cili është kontributi i grave në sektorin e sigurisë në Kosovë? A mund të bëjmë më shumë se që janë duke bërë aktualisht? Unë po shoh vendosmëri të grave që të kontribuojnë në sektorin e sigurisë, si në forcën e sigurisë së Kosovës, ashtu edhe në polici. Besoj që ato faktikisht janë nismëtare e futjes në një sektor që nga perceptimi tradicional pozitat e tyre ju kanë takuar burrave. Sigurisht që ka qenë sfiduese për to, por ja arritën.
What would you be your message for women who cili mund të jetë mesazhi juaj personal për gratë të cilat dëshirojnë të arrijnë më shumë në jetë? I have one simple message. Un kam një mesazh të thjeshtë. Çdo grua apo vajzë mund ta bëjë atë që dëshiron ta bëjë. Ato vetëm duhet që të jenë të vendosura në atë çka dëshirojnë dhe sigurisht do të realizojnë. Thank you very much for inviting me. Misioni OSBE-s dhe ambasada franceze në Kosovë organizuan forumin me temën të drejtat pronësore të grave. Me këtë rast, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha se shoqëria jonë është e vonuar në promovimin dhe arritjen e barazisë së gruas në shoqërinë tonë. Në Kosovë, gratë përbëjnë 29.6% të popullsisë, mirë po vetëm 15.24% të grave i kanë të regjistruara pronat në emrin e tyre. Dhe këtë kjo si pasoj e më zbatimit të kornizës ligjore për trashëgimi të pronësisë. Këtë çështje aktualizoi edhe vetë presidenti Hashim Thaçi, duke theksuar se sfidë për gratë kosovare mbetet realizimi të drejtave dhe i trashëgimisë pronësore. Gruaja kosovare vazhdo të ballafaqohet me pengesa në realizimin të drejtave të saj. Një sfidë e tillë është realizimit e drejtave pronësore dhe trashëgimisë, që janë edhe objekt i kësaj konference. Neni 46 i kushtetutës sol u a garanton të gjithë shkëtarët e drejtat e tyre në pronë. Por fatkesisht, në mos të madhe gratë në Kosovë, ende luftojnë për të i kalimin e barierave që pengojnë trashëgimin e pronës së palëshme nga familja. Presidenti Thaçi po ashtu ka theksuar se bariera që e bën edhe më problematike çështjen pronësore në vend mbetet heqja dorë e grave nga e drejta e tyre për trashëgimin të pronës dhe se kjo gjendje duhet të ndryshuar duke filluar nga familja. Ambasadori i Francës në Kosovë, Didier Chamber, ka bërë të ditur se përkundër kornizës ligjore e cila jep të drejtë grave në Kosovë për të gëzuar pronën, situata ekonomike dhe sociale e femrave mbetet e vështirë. Është një kornizë ligjore, lufton kundër diskriminimit ligjor dhe është esenciale, por situata ekonomike dhe sociale e femrave është e vështirë dhe ka disa shifra mjaft shokuese. Vetëm 10% të ndërmarrjeve janë në pronësi të femrave, vetëm 17% e femrave posedojnë një pasuri të paluajtshme. Vashmëria ekonomike e femrave nga burrat është shumë e fuqishme dhe vendi ka një shkallë të punësimit shumë të ulët të femrave në Evropë. Numri i femrave që nuk punojnë është 90%. Ndërkaq, shefi i misionit të OSBE-s në Kosovë, Jan Bartu, ka thënë se ndonse ekziston një kornizë ligjore e cilë e siguron burrave dhe grave të drejtët e barabarta, në praktik po ndodh e kundërta. Përderisa korniza ligjore siguron që edhe burrat edhe gratë të kenë rëndësi të barabartë për të gëzuar të drejtat e tyre, në praktik, në anën tjetër, gratë dhe burrat kanë përjetime krejtësisht të ndryshme, ndonse të barabartë para ligjit. Si pasojë e një varg arsyesh, shumë gra në Kosovë thonë se ende nuk trashëgojnë prona. Doja të thosha se shumica grave ende nuk trashëgojnë prona, nuk regjistrohen si pronare të pronave. Ministri i Drejtësisë, Abelard Tahiri, ka vlerësuar se qeveria ka avancuar më shumë në fushën e trashëgimisë pronësore përmes strategjisë kombëtare për të drejtat pronësore dhe se kjo do të ngritet edhe më shumë me ndryshimet ligjore që po bëhen e që gruas do të sigurojë status më të volitshëm. Përmes këtyre ndryshimeve ligjore, gruas të Kosovë do të sigurojmë status më të lartë në familje dhe komunitet, më shumë kontroll mbi të hyrat nga pronësia si parakusht për të siguruar rol më të madh të saj në vendimore. Për të mirën e familjes dhe shoqërisë tonë. Sipas Tahirit, që nga viti 2015 deri më tani ka pas rritje të numrit të grave që janë titullar të një prone, por shifrat sipas tij ende janë të ulta. Për nder të 8 marsit ditës së gruas, ministri i shëndetësisë Uran Ismaili nderoi me mirënjohje dhe lule mjeket dhe infermierët e Çekukës. Ismaili tha se barazia gjinore është obligim për institucionet andaj edhe është krenar që institucioni që a e drejton ka një përqindje të madhe të grave. Theksoi se 8 marsi përveç që është fest është edhe obligim që të mos harrohen barazia gjinore dhe është parakusht i ynë për demokraci dhe zhvillim. Vazhdoj me informacionet tjera. 3 vjet më parë, qefsere Kadriu nga fshati Lusht i komunës Mitrovicës themeloj biznesin e saj me thëllënza. Aktualisht ka 7 misosh në një hapsir të improvizuar e cila nuk i plotëson kushtet për to. Qefseria tregon se mungesa e mjetëve dhe mungesa e përkrajes institucionale mund të dërgoj deri në mbylljen e tërsishme të kësaj veprimtarie.
Qefsere Hyseni Kadriu drejton miniferme në Flanzave në fshatin Lush të komunës e Mitrovicës. Kjo miniferm është rallë dhe shumë interesante për llojet e shpezve të qmueshme që ka. Zonja Qefsere këtë biznes e filloi me 50 flënza, të cilat i mori fillimisht për nevojat e saj shëndetësore. Kom fillu mas pari për nevojat mijat, i kom bli 50 flënza, masa ne i kanë fillu njerëzit për nevojat vita me kërku dhe prej aty më lindi ideja që me rrit numrin. E pas kësaj, ajo filloj të ketë kërkesa për flënza dhe kështu pa të arsyeshme të arris numrin e tyre. Kështu për 3 muaj ka arritur numrin e tyre në 7000. E gjithë kjo, si pasaj u bë vetëm mendime në organizate CBM në Mitrovic, të cilet e ndihmuan me gjërat e nevojshme. Pas atyre 50 flonzave, me përkrajnë e organizatës CBM këtu në Mitrovic, me kafaza dhe inkubator, unë për 3 muaj i kom bë 7000 flonza, vitin e kalum i kom bë 7000. Gjatë stinës e dimrit, u dashtë me reduktu numrin e tyre për arsyet objektit, janë 3.000 flonza, janë 2.000 zogjë dvegjel dhe janë 2.000 vez tjera në inkubator. Biznesin rritja e shpezve, zonja Qefsere e nisi qysh para 3 vjetësh dhe thotë se gjithë shka deri këtu ka ardhur me investime vetanake. Gjithë shka është me investime tona, shpresojmë që këtë vetë, komuna, ndo një organizat, apo ndo një ministri, shpresojmë ministrija e bujqësisë që dhëtë na përkrojë. Aktualisht, hapsirat e shtepisere i ka shëndruar në strehim për flënzat, ky një vend jo adekuat për to, por qefseria thot se nuk ka mundësi të ndërtoj ferm me standartet të nevojshme për mbajtjen e kësaj shpeze. Flënzat i mojmë në kushte kogjat fështira sepse kërkujnë shumë punë, sepse hapsira është improvizume, nuk në mungon objekti. Për momente nuk kemi mundësi me bu firmen me investimet tona, kërkon shumë investim. E gjithë familja kujdesen për këtë biznes, pasi që flënza don kujdes të madh dhe higjien maksimale, si që thotë zonja Kadriu me që nuk kanë kushte adekuate. Një e mirë e këti biznesi është se tregu për vezën dhe mishin e flënzës është i sigurt dhe ka kërkesat e shumta. E gjithë shqitjen e tyre, zonja Kadriu thot se e bën në përmarketet të Kosovës. Aktualisht mirë që ndruj me tregun, shqitjen e tyre e bëjmë në përmarketet të mdhaja që janë në Kosovë, e porositin edhe në përshpe, vini morën edhe në shpe, kanë dëshirë martë freskëta, prej firmës këto. Biznesin rritja e shpezve, zonja Qefsere thot ta ketë filluar me dëshirë dhe me përkrahje në gjithë familjes, bashkëshortit dhe fëmijeve të cilët të ndihmojnë vazhdimisht. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli tha se janë afër arritjes së konsensusit për marrëveshjen për kufirin me Malin e Zi. Ai tha se disponimi i të gjithë deputetëve është duke ndryshuar pozitivisht, përfshirë sipas tij edhe disa deputet të lëvizjes vetëvendosje, por nuk dha ndonjë datë se kur mund të bëhet seanca për demarkacionin. Këto komente krye parlamentari Veseli bëri pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit në cilën u diskutua për rregullorin e punës. Mbledhja kryesisë mbajtë pas një pushimi të seancës së kuvendit. Prokuroria Speciale Kosovës e merr përsipër hetimin për vrasjen e politikanit Oliver Ivanovic. Kryeprokurori i Prokurisë Speciale Reshat Milaku tha se ky vendim u mor për shkak të kompleksitetit të rastit. Deri më tani hetimin e kësaj vrasje e kanë bërë dy prokurorë të prokurisë themelore në Mitrovic. Oliver Ivanovic u çellua para zyrës së tij më 16 janar dhe vdiq më pas në spital. Një aksident trafiku me pasoja tragjike ndodhi në magistralën Gjilan Ferizaj rreth orës 12:00. Në aksident humbi jetën një person, ndërsa dy persona të tjerë u lënduan. Policia e Kosovës bëri të ditur se në aksident ishin të përfshirë një vetur dhe një motociklet, me që rast humbi jetën motociklisti.
Kryetari Prishtinës Shpend Ahmeti ka arsyetuar dorëheqjen e tij nga lëvizja vetëvendosje, duke thënë se kjo parti e ka humbur rrugën për ndryshim për cilën është krijuar. Por në vetëvendosje thonë se veprimi i tij ka qenë i pritur. Sipas vetëvendosjes, Shpend Ahmeti më shumë ka përfituar nga vetëvendosje se sa ka dhënë për të. Të pak kënaqurit e vetëvendosjes kanë bërë të ditur se brenda 3 dite do të bëhet zyrtar grupi tyre parlamentar. Pas dorëheqjes së mbrëmshme nga të gjitha funksionet në lëvizjen vetëvendosje, kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti nuk ka dashur që sot të prononcohet para kamerës, pavarësisht se televizioni ynë ka tentuar që gjatë gjithë ditës të marrë një prononcim nga ai në lidhje me dorëheqjen e tij nga vetëvendosje. Kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti përmes një shkrimi ka dhënë arsyet e dorëheqjes së tij nga funksionet në vetëvendosje. Motivi vendimit tim sot është se arsyeja për cilën unë kam hyrë në lëvizjen vetëvendosje nuk është më. Mos pajtimet kanë dëmtuar frymën, besimin dhe rrjedhimisht edhe kauzën. Nuk besoj më se organizata në gjendjen që është sot është rruga më e shpejt për ndryshim, së paku jo në përputhje me qëndrimet dhe besimet e mia. Nuk do të mundohem të tregoj se unë e kam mirë, e të tjerët e kanë keq. Thjesht kjo qasje dhe kjo mënyrë e zgjidhjes së mos pajtimeve nuk më përfaqësojnë mua. Kjo nuk do të thotë se pajtohem me njërin krah ose tjetrin sa i përket të vërtetës për të kaluarën. Aspak. Nuk kam qenë pjesa asnjërs nga temat për të cilat ka ndodhur mos pajtimi fillestar. Prandaj nuk e ndjej betejën njëjtë si ata. Përkrahasja e Albin Kurtit, Albulena Haxhiu, tha se dorëheqja e Shpend Ahmetit nga vetëvendosje ishte e pritur. Dorëheqja e Shpendit nga lëvizja vetëvendosje nuk ka qenë diçka e befasishme, për shkak se ka kohë dhe ka ditë që Shpendi, domethënë, nuk vjen apo nuk respekton organet e lëvizjes vetëvendosje, duke injoruar që tjeti pranishëm, domethënë, organet e lëvizjes vetëvendosje përfshirë të kryesin, por edhe këshillin e përgjithshëm. Mendoj që ka gabuar me dorëheqjen e tij. Por kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti në shkrimin e tij pohoi se kishte shkuar në mbledhjet e fundit të vetëvendosjes. Jam munduar personalisht të luaj një rol ndërmjetësuesi për tejkalim të problemeve, por shpejt e kam kuptuar që dallimet ishin tepër të thella. Kam shkuar në mbledhjet e fundit të këshillit dhe kam marr pjesë në procesin zgjedhor, gjithmonë me shpresën se do të mund të tejkalohen dallimet, por ja që kjo ishte e pamundur. Sidoqoftë, deputetja Haxhiu thotë se pas këtyre zhvillimeve në vetëvendosje nuk dihet se si do të funksionojë grupi parlamentar i kësaj partie. Grupi parlamentar aktualisht i ka 32 deputet. Komunikimet tona janë për brenda seancave parlamentare, ata nuk vinë në mbledhjet e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, as për çështjet si demarkacionit dhe të tjera, por që deri më tani nuk kam parë ndonjë dallim në koncept apo në qëndrime politike, qoftë për demarkacionin, qoftë për çështje tjera. Problemet janë tepër personale, prandaj edhe nuk do t'i mbështes dhe i kundërshtoj fuqishëm. E vetmja pengesë, domethënë, për ta është Albini. Konsideroj që Albini ka bërë mirë që nuk është tërhequr. Disa deputet të cilësuar si krahu i Dardan Molliçajt nuk deshen të flasin për dorëheqjen e Shpend Ahmetit. Ja, lexon edhe deklaratën e tij. Po ju si e vlerësoni dorëheqjen e Shpend Ahmetit? Mëngjes. Një pyetje për Shpend Ahmetin për dorëheqjen, si e vlerëson? Kam një pyetje, si e vlerëson dorëheqjen e Shpend Ahmetit? Lutem shkurt. Një minutë, faleminderit. As kryetari i vetëvendosjes Albin Kurti nuk u deklarua për dorëheqjen e Shpend Ahmetit. Si vlerëson dorëheqjen e Shpend Ahmetit, lutem shkurt? Urimet e të morsin. Por Fisnik Ismail, kohë më parë i dorëhequr nga funksionet në vetëvendosje, tha se do të jetë për krah Shpend Ahmetit. Mas mire keni me folë në Shpendin për këtë punë. Absolutisht, unë jam gjithmonë, unë me Shpendin, i kom hikë i rukëtimi me Shpendin, gjithmonë kem punu bashkë edhe mbetet qashtu. Do të kërë një të kërë në Shpendin? Qështë të më falë? Jeni me Shpendin. Unë gjithmonë kanë qenë në Shpendin. A do të kërë një partit të rejtë ashme? Ajo mbetet mu po, falë njërës. Deputetet e dorëhequr nga funksionet në vetëvendosje kanë bërë të ditur se brenda 3 dite do të bëjnë zyrtar grupin e ri parlamentar.
Në qershor të këtij viti përfundon mandati i misionit e Ulexit në Kosovë dhe ende nuk është vendosur se cili do të jetë roli i këtij misioni pas qershorit. Shefja e Ulexit Aleksandra Papadopulo tha se për këtë do të merret vendimi deri në qershor kur edhe i skadon mandati e Ulexit. Shefja e Ulexit Aleksandra Papadopulo tha se janë duke diskutuar me qeverinë e Kosovës se çfarë ndihme mund t'i ofrojnë Kosovës pas 14 qershorit. Një gjë është e sigurt se Euleksi është duke u tërhequr gradualisht dhe ne do t'ja dorëzojmë qeverisë së Kosovës atë çfarë jemi duke punuar. Ne do të bashkëpunojmë dhe do të ndihmojmë Kosovën deri në masën në të cilën na kërkohet. Ministri i Drejtësisë Abelard Tahiri tha se ende nuk ka ndonjë marrëveshje se çfarë do të bëhet pas përfundimit të mandatit të Euleksit në qershor të këtij viti. Tashmë jemi në fazën e konsultimeve, ende nuk kemi arritur në përfundim se cili do të jetë roli pas qershorit kur do të skadoj mandati i Euleksit në Republikën e Kosovës. Mirëpo ne do t'i falenderoj paraprakisht për angazhimin e tyre dhe për vullnetin e tyre që të na ndihmojnë në ngritjen e kapaciteteve të këtij instituti. Pra, shtepra angazhimi i tyre ka qenë jashtëzakonisht i rëndësishëm për ne si Republikën e Kosovës në funksionalizimin e këtij instituti. Në momentin kur do të kemi një marrëveshje rreth kësaj çështje, ne do t'ju njoftojmë. Këto komente shefja e Euleksit dhe ministri i Drejtësisë bën gjatë vizitës në Institutin e Mjekësisë Ligjore. Mbi 2000 pacient diabetik që furnizohen me insulin në barnatorin e qendrës kryesore familjare, për më shumë se një muaj u ballafaquan me mungesë të këtij ilaçi. Në barnatorin e QKMF-s thonë se u mungojnë dy lloje të insulinës. Ndërsa në Ministrinë e Shëndetësisë thonë se shumë shpejt do t'i sigurojnë barnat e munguara. Presim disa momente derisa kronika të jetë gatshme për transmetim. Novomex edhe Levemir nuk kanë tru. Jo. Më shumë se një muaj pacientët diabetik morën këtë përgjigje negative për ilaçin e tyre, insulinën. Thonë se mungesa insulinës po u shkakton probleme shëndetësore. Që dy muaj s'kemi marrë insulinë, edhe këto barnat më shumë nuk ka si që ka në listën që janë veçanta për këto barnat tonë. Nuk ka për herë barna, nuk jenë të regullë. Po, qështë para se problem? Problem është se duhet me dalë në malë qytetë, nuk din që ka merë, tek merë. Që mund të një mujë s'ka morë. Të prit jemi që s'ka ende. Shkëta se gruj përshka, se që i pej për ngritë, përshka të të mundë, shtatë të bëjnë me gjithë, pa ngurë kur gjithë. Edhe pacientë të tjerë ankohën për mungesë të insulinës. Kur, vëlla, thuj? Kur, thuj? Ma shumë ja, se po. A mirë jashtë se po. A me shku ato i gjojmë plët në për të i shqitë. Qysh privat niku ka shtetit s'ka. Qaj të i kësaj po? Edhe që ta këna pasë edhe që ta mungis që me. Mërë nuk po gjindet edhe në barnatorës për majnë se vë jepshin falës. Pra ndaj unë e për shoqën e marë. Insulinës e s'ka aja së mundet me bjetu, dyhe në ditë e merë. Në barnatorën e qendrës kryesore familjare në Prishtinë, thonë se po mungojnë dy lloje të insulinës. Për momentin e kemi munges lloje të insulinës analog, me emrin dëmonë komercial që janë Novomixi, i cili është me i kërkume nga pacientët insulin marës të këne, edhe është loj Levemir, edhe ajo është dëmëllon prej sasis 450 copë që i kërkojmë, e jënë për këtë mujë nuk jemi furnizuar. Ministri i Shëndetësisë Urani Ismaili thotë se janë duke u përpjekur që t'i plotësojnë këto mungesat të insulinës këtyre ditëve. Insulina është një problem i cili është bartë me vitet tëra, përshka këse ka pas mendimet të ndryshme, saj përket përdorimit të cilët lojt të insulinës. Ne atët cilat po kërkuat më shumë të nga pacientët, e kemi bleja
atë dhe ai kam rri sot, domethënë është bër në çon se nuk jam gabim, është bër shpërndarja e parë sot. Mirë po, gjatë tyre 2 ditëve, pra sot dhe nesër do të bëhet një shpërndarje më e madhe dhe do të furnizohen të gjitha ÇKMF-t. Në banatorën e qendrës kryesore familjare në Prishtinë janë regjistruar mbi 2500 pacient diabetik që furnizohen me insulin. Në gryken e Caralevës nga shkrirja borës dhe motit me shi ka filluar të ketë shembje gurësh që vështirësojnë qarkullimin e automjeteve në drejtim të fshatit Dul. Ministria e Infrastrukturës dhe Komuna e Shtimës po angazhohen për largimin e gurëve, por shembjet vazhdojnë. Janë vendosur pengesa dhe policia po vëzhgon 24 orë. Shkrirja e borës dhe rreshjet e vazhdueshme të tyrësit kanë bërë që në disa rajone të ketë shembje gurësh dhe dheu. Më të rrezikuara janë rajoni Kaçanikut, Brezovicës e Rastelicës, por ditët e fundit edhe rajoni Shtimës, në gryken e Caralevës. Nga shembja për disa orë mbyllet rruga në drejtim të fshatit Duart të Suarekës dhe trafiku zhvillohet nëpër rrugë alternative. Bashkimi Islami inspektor në Ministrinë e Infrastrukturës sharon se janë marrë hapa konkret për largimin e gurëve që janë shembur. Rruga nacionale N252, drejtimi prej Shtimës për Dule, në Cernalevë, ka qenë e blokur për një moment të shkurt, por e mbyllur për trafik, për shkak sigurisë komunikacionit me urdhër të komandantit të stacionit të policisë në Shtime. Rrezik nga shembja, është rreziku gjithmonë është permanent, por tani për momentin me kompaninë, me menaxhirin e mirëmbajtjes dhe me pjesëtarët e policisë, shërbimin policor të Kosovës, trafikut, jena në monitorim 24 orësh të kësaj rrugës. Ministria e Infrastrukturës së bashku me komunën dhe policinë e Shtimës kanë ndërmarrë masa për sigurinë e shoferëve që frekuentojnë në rrugën magjistrale Shtimës-Suharek. Kompania kontraktuese po largon gurët e shembur, por tereni vështirë nuk garanton se nuk do të ketë shembje të sërishme. Tash kjo kohë e shkakton edhe shembje të skarpateve. Pasi që kjo rrugë është ndërtuar për afërsisht ka vitet e 60-ta dikon, edhe ka një kohë që duhet punohet për eliminimin e kësaj dukurie. Komune e Shtimës ka angazhuar kompaninë e kontraktuar në vendosin e pengesave në rrugë dhere 20 metra dhe ka vendosë kujdestari 24 orë për sigurin e trafik. I kemi marë gjitha masat edhe do t'i vendosim pengesat prej betoni ose një gjersat, do t'a sigurim rrugën, do t'i monitorohet gjatë 24 orëve dhe më ndoj që nuk do t'ket probleme. Pjesë tjetër shumë e rrezikshme në gryken e Caralevës është edhe kjo pjesë ku përfshihet këtu pranambeje, ku në çdo qas mund të ketë rrshitje gurësh. Këtë kjo si pasojë e shkrirjes së borës dhe rreshjeve të fundit të shiut. Komuna e Shtimës është gjithmonë në gatishmëri që të ndërmarrë masa për pengimin e rrshitjes së gurëve dhe policia po kontrollon 24 orë në ditë. Deri tash janë larguar pas shembjes mbi 30 kamion gurë, por lagështia po ndikon në rrëshqitjen e vazhdueshme të gurëve. Shembja dheu dhe gurësh me rrezikshmëri ka edhe afër fshatit Rastelicë të Dragashit. Në Fakultetin Teknik u mbajt mbledhje komemorative me rastin e vdekjes së profesor doktor Ali Gashit, u vlerësua kontributi i tij dhënë edukimit të shumë brezave. Sala e Fakultetit Teknik u mbush me familjar, miq, bashkëpunëtor dhe personalitete të tjera për të ndarë së bashku dhimbjen e ndarjes nga jeta të profesor doktor Ali Gashit. Enver Hamiti, dekan i Fakultetit Elektroteknik, tha se kontributi dhe vepra e profesor Gashit do të kujtohen gjatë ndër gjenerata. Në veçanti, profesori do të shquhet për kontributin e tij që dha në zhvillimin e arsimit në Kosovë e në veçanti për zhvillimin e arsimit të lartë. Kudo që profesori punoi, u shqua me korrektësi në punë dhe afërsi të veçantë me kolegët dhe me studentët e vetë. Rektori Universitetit Prishtinës Marian Demaj tha se vdekja e profesorit është një humbje e madhe jo vetëm për familjarët, studentët, po për gjithë Universitetin e Prishtinës. Me dhimbje pohoj që mendarin e ti nga jeta Universiteti i Prishtinës humbi njerin dhe profesorit më të qmuar. Shkenca humbi një studius të shkelqyr, kolegët, mikun, e bashkëpunëtorin e respektuar, studentet
udhërrëfysin e tyre, ndërsa familja, prindin e bashortin shumë të dashur. Daosa Aliu, vajzat ndjerit, e kujton me lot në sy babain e saj, duke thonë se ndjet krenare me te. Tek të gjithni, ai qau botën e egër në mënyrë që të mbilte mirëqenje, drejtësi e dituri. Ndjehemi krenar që patëm një baba të tillë, e sa të kemi jetë, do mundohemi të ndjekim hapat e ti me plët mburje dhe krenari. Profesori Ali Gashin rroi jetë në moshën 66 vjeçare. Ai ka dhënë kontribut për arsimimin e shumë gjeneratave si profesor i Universitetit Prishtinës dhe si veprimtar i LTK-s. Në ditën ndërkombëtare të gruas, protesta për barazigjinore në shumë vende të botës. Java e filmave fitues të çmimeve Oscar në Kino ABC, shfaqet edhe filmi më i mirë i vitit The Shape of Water. Sonte ndeshjet e Europa Ligës, Liga e Kampionëve, Juventus mund Tottenhamin kalon në çerekfinale. Ndoqët magazinën informative 21 Live News, ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe miru fafshë.